Ndeshja për shtirë-nesër, si për Partizanin ashtu për Vllaznin. Partizani kërkon titullin ndërsa Vllaznia Europa. Ne kemi përgatitur një ndeshje, a jeni të motivuar për këtë? Teška utakmica sutra kao za Vlazniju, tako je za Partizanija. Partizan traži Evropu, takođe i Vlaznija. Da li ste pripremili ekipu za ovu utakmicu i šta mislite? Dobro, kao prvo, ovi posle utakmice sa Teutom, dobro smo se odmorili. Si filim, pas nešje s Meteutom, kemi pušuar mjaftušem? Počeli smo raditi već od sljedeći dan posle utakmice. Kemi filluar shërbimin një ditë pas ndeshjes. Pred sebe imamo dobar protivnik koji se bori za titullu, Partizani. Për para vetes kemi një kundërshtar të fort i cili lufton për titull, pra bëhet fjalë për Partizanin. Normalno, mi se borimo za drugo nešto. Normalisht ne luftojmë për tjetër gjë. Da, biće dosta dobra utakmica, dosta zanimljiva. Oni imaju svoje ciljeve, mi svoje ciljeve. Do tjetë një ndeshje shumë e mirë, shumë e vështirë. Ato kanë qëllimet e veta, ne kemi qëllimet e tjera. Trebamo odradit ove tri utakmice u najdobar način za nas, za svi u klubu. Duhet i lozim këto tre ndeshje të mbetura në mënyrën më të mirë të mundshme për të gjithë në klub. Počet ću od sutrašnju utakmicu koji moramo dati sve od sebe da napravimo dobar rezultat tamo. Duke filluar që është nga ndeshja nesërme që të japim një rezultat pozitiv, pra të japim gjithka nga vetja që të arrim një rezultat pozitiv. Kaže, imamo dobar protivnik pred nas koji se bori za titull, ali... E them që kemi një kundërshtar të fort për para vetës, të vështir, i cili lufton për titull. Ni gledamo naše ciljeve. Ne e shojmë qëllime tona. Profesor, kemi parë që skuadra po vuan shumë në aspektin fizik. Qëfar mund të bëhet ndryshe për ta përmirësu një gjatë tjilë? Profesor, gledali smo da ekipa naša pati mnogo što se tiče fizičkog plana. Šta ste preduzeli da bi prebrodili ove poteškoće? Ne mogu ništa sad preuzeti. Svaki tri dana imamo utakmicu i... Nuk mund të ndërmarë në një gjëtë malë tani, sepse shdo tre ditë kemi ndeshje. Padamo posle 75 minute. Pra, bijem, lollim i pas minutës është 75. Svi vidimo, svi onadimo, ali sad ne možeš ništa preuzet, ne možeš dobro trenirat, zato što... E shojmë këtë të gjithë, të shjesht e fështirë me nërmarë diqka, me bojt diqka. Ali... Moraju znat svi igrači da utakmica traje 95 minuta. Por duhet të dinë të gjithë lojtare që loja prandeshja zgjat 95 minuta. Moraju da datë nat maksimum svi koji su unutra. Duhet të japin mbi maksimumin të gjithë që ndollin në fush. Da, ja se nadam da će to napraviti igrač. Mendoj që këtë do të bëjnë lojtare. Pas ndeshjes me Teutën duhet që ka një klimë me pozitivë në skuadër. Është diçka pozitive kjo për lojtare? Posle utakmice sa Teutom izgleda da klima je mnogo pozitivnija u klubu. Da li ovo utiče na psihu, na sve igrače? Pa dobro, svaka pobjeda, svi smo zadovoljni, kao mi. Ašto normalno će pas do fitore ti jemi të gjithë të knasur, ashtu ove ne? Imali smo loš period iza nas. Kemi pasur një period keqe pas nesh. Ispali smo iz kupa u... polu finale. Kemi dal nga kupa në gjysmë finale. Ali znamo ko je cilj klub, znamo sve, borit ćemo se do kraja. Por e din cilj është qëllimi i klubit dhe do të luftojmë deri në fund. Da ostvarimo taj cilj, normalno. Që të realizojmë këtë objektiv. Ima dosta ekipe koji se bore za taj cilj. Normalisht janë shumë ekipe që luftojnë për këto objektiv. Vidim da prvenstvo sosema došlo neizvesno, počet që dole pa da gore. Në kampionat situata është e pa parashikushme, pra nuk është e qartë akoma, duke filluar si në kryet të tabeles, ashtu edhe në fund tabeles. Tako da, sve tri utakmice koje imamo pred sebe moramo biti pretpazljivi, skoncentrirani, disciplinovani. Pra najte tre ndeshje që kemi për para vetes, do t'jemi të përqendruar, të disciplinuar, të koncentruar. I normalno skupit snagu. Dhe normalisht të përmbledhim forca. Da završimo u najdobar način. Ta përmbyllim në një mënyrë më të mirë të mundshme. Profesor, ndeshje ndaj Partizanit naçën edhe me një pik, apo do kërkohet vetëm fitorin? Profesore, jeste li zadovoljni da sutrašnja utakmica bude rešena jedan prema jedan, da osvojimo jedan bod ili tražite da ekipa pobjedi i povede tri boda?
A svaka utakmica je nešto drugo. Mi se spremamo kao za svaku utakmicu, tako će biti. Što Neš je kao specifika TV, tako što već on atë që ajo përfaqëson. I protiv Partizani. Ne jemi përgatitur për të Neshi edhe kundër Partizanit. Sve ovisi kako će nam protivnik se sprotistaviti. Kjo varet shumë edhe nga mënyra se si kundërshtari do të na kundërvihet. Ai kažem, još jedan put mi moramo gledati sami sebe. E them edhe herë që ne duhet të shohim vetveten. Tako që biti sutrashna utakmica. Sa do të jetë edhe ndeshja nesër. Rano e zapriçat za rezultat ili nešto drugo? Është herët me fol për rezultat ose për ndonjë gjë tjetër? Kako što sam rekao prije posle utakmice sa Teutom, važni sa nam bodove, svaki bod za nas je dobar. Ashtu siç e kam thënë edhe me ndeshjen pas Teutës, rëndësi për ne kanë pikët. E rëndësishme është edhe një pikë është e rëndësishme. Sutrashna utakmica nek pobjedi onaj ko je bolji i ko që datë nat maksimum në teren. E them që në neshjen e nesëmër le të fitojë ai që është më i mirë dhe që jep më shumë nga vetja. Me që përmendën klubit duke që ka një interesim të madh të drejtuesve. Shpërblim për fitoren, promovojnë dy pikë përpara ndeshjes. A është diçka pozitive kjo po sot? Ka ushtu vidimo veliko interesovanje kluba za ovu utakmicu i ukupno za Vllazniju, za ekipu. Čak se pominje i premija. I da li je ovo dobro? Dobro, to trebamo staviti da rešimo mi svi u kabinu. Normalno, svi su zainteresovani. Mendoj që këtë gjë duhet ta zgjidhim ne në kabinat në dhomat tona gjëreshjes. Të gjithë jemi të interesuar. Kažem, svaka utakmica nam je bitna. E them, çdo ndeshje për ne është e rëndësishme. Da li bil Partizani ili one dve još druge koji slede. Qof Partizani apo këto dy ndeshje e tjera që vinë pas Partizani. Moramo se ponašat najozbiljnije, najkorektnije, najdisciplinovanije. Duhet të sidhemi në mënyrë të përgjeshme, korekte, të disciplinuar. I odigrat nat maksimum što možem. Dhe të luajmë mi maksimumin që ne kemi. Profesor, shpresoni edhe në një dalesë të Laçit ndaj Tiranës në ndeshjen e nesër. Edhe herë të lutem. Shpesoni në një dalesë të Laçit në ndeshjen e nesër ndaj Tiranës. Laçi Tirana. Ne. Edhe herë të lutem. Mund të Laçi në Tiranë. A në ndalesë apo ndalesë? Nuk po e kuptoj shqipi, s'po të kuptoj. Aha, do të ke fjalë me Humlaçi. Po. Aha. Dali senatet e Dalaçi možda izgubi u takmicu protiv svog protivnika, tako da iz ovoga može nešto dobro da izađe za nas. Vidite, kažem, mi gledamo sami sebe, razmislat ćemo za Laçi posle utakmice sa Partizanom. E theme dhe jer ne mendojmë për vete. Pastaj do të shojmë, do të mendojmë pas neshjes përsa i takon Laçit në Partizanit. Svoje probleme, svoje zamisle. Si pas atyre mendimeve tyre. Kažem, svi su imali zamisle, svi tako i mi, kako i druge ekipe. Të gjithë kanë objektivat e veta, si ato ekipe, ashtu edhe ekipi jenë. Ne trebamo se gledat na drugove, trebamo se skoncentrirat sami sebe i odigrat, još jedan pot ću reći, najbolje ove tri utakmice što možemo. Pra nuk do të shojim të tjeret, por do të përqendrojmë tek vetja dhe të losim këto tre ndeshje në një mënyrë sa më të mirë. Rikthehet Juric, por ka probleme me të tjerë? Vraçja e Juric, ale dali imamo povrede ili problema sa drugim igračima? Jep, uvijek kažem, 3-4 igrača uvijek nam fale u prvi tim. E them, gjithmonë 3-4 lojtarë na mungojnë në 11-ën e parë. Namo, da Gurishta smo izgubili do kraja ove sezone. E dim që Gurishtën e kemi humbur deri në fund sezonit. Smajle isto. Ismaili, desen bot. Gjithashtu edhe Ismaili është i dëmtuar. I në ove vinger koji nam je dosta dugo povređen. Pra, ko gjo që është i dëmtuar? Ali to šta e, kažem, moramo se skupit svi skupa. Pa duhet të përmblidhim i të gjithë. Vraća se Juric sa crveni karton. Kthehet Juric i nga kartoni i kuq. Ali i ovi ko izađe sutra moraju da dat sve od sebe. Por edhe këto që kanë me dalë nesër në fush do t'japin gjithçka nga vetja. Pa vidit ćemo kako që zavashit u takmicë. Dhe do të shohim se si do të përfundojnë neshja. Në njërë zese. Hvala.